që kam thonë se herë, vaj halli për neve ndorë të kujna mbesim edhe ndorë të kujna kina me mbet, kuj mund me bo lojra politike. Në mënyrë që të mos kemi blokat institucionale, Jo. Kuj nëse me ndën me ata vazën e vjetër, thjesht më viktimizu me thonë që opozita s'po mi voton e tash, kuj ka gjithë shka ndorë. Kuj tash mos ka as viktimizu. Kuj nëse vepron me avazën e vjetër, me mos respektimin e gjykimit për përsëritjes së herë me qëllim, dhe nëse vepron me nënardrashishja apo lojra politike për populizëm, definitivt Albin Kurti më binë se Albin Kurti se do në plikë në Kosovës, po vetëm e vetëm, dhe kjo është thirrje mesazh për gjithë ata që e kanë votuar Albin Kurtin se ky definitivt e ka marrë Kosovën dhe i ka besu popullatës sovrane për populizëm dhe jo për me që Kosovë për para aty vendin. Unë shpresoj që duhet me respektu dhe ka me respektu aktë gjikime gjëgat kushtetuese dhe pa marrë parasysh çdo individ që ja qetë lista sërbe ka me votu. Anë pako, a formul tjetër, a do të me kënë nën kryetar dhe ka me qenë se s'ka rrugë tjetër. Po, për të njëjtën çështje, vitin e kaluar shumë kush, i madhe i vogël, sikur se thuhet popullor, që e thoshin se kështu është, por ndryshe u veprua, ndryshe tjera skenar kemi parë të zbatohen. Zoti Lorik, tash secili e bën shkollën për vete, e kryen karrierën për vete dhe secili, unë si jurist pak një besoj letrave, jo fjalëve. Por pak të një jurist i suksesshëm do të me vepru kështu. Dhe nëse kam folë ata me tendencë apo për interesa partijake, politike, apo i ka thonë dikësht, zbën me ranë nën se e ullë edhe vetën, edhe vetë respektin të ndaj opinionit, se ti je ke kry shkollë për atëse, dhe ti nëse nuk e thut të vërtetën, që atët ligje dhe që atojnë letrat, për shpejna kështë qëllimisht, ti faktikisht, nëse hup të reputacionin për një X politikan që të ka thonë, pak të me ma buar gatin, apo thunë kështë në favor tamin, është të domë, unë për vetës tëmë, dhe e kam thonë këto që këj votimi i nënardrasisht o konë antiligjor, antikushtetuese ka dalë. Unë shkom thonë dhe me shtanë që jo që ja kemi nati Rashid, edhe ajo është komunitetit sërë, por nuk e ka shumicën, se ka votu vetë populli vetë. Dhe kushtetuta dhe ligji për përmen se herë e thot ashtu, shumicën që i përfasën nuk e vend Kosovës dhe këtë ras, por fatkesh të paktën të Kosovës dhe të popullit tonë, është liza sërbe që e manipulin Vučići, po s'ki qa me bo, për matë keqës me matë mirën dhe na nuk do të mera prej e këtyne politikave që për populizëm që na se votojnë, ose zotë më se bo, me ja shumë menën Albin Kurtin, mos me votue atë Simiqin apo në Simiq tjetër të lisës sërbe, definitivt populli shkon në blokad dhe edhe buxheti nuk është i votum dhe deri me 5 mars në ora 24 aso ditë nëse nuk kemi president apo presidentet të zgjedhur, shteti shkon në zgjedhje të parakoshme dhe atëherë që kam thonë se herë vaj halli për neve ndorë të kujna mbesim edhe ndorë të kujna kina me mbet dhe për inati dhe për populizma me arë këtë gjendje që se meriton asnjë njeri në Kosovë e lere më në kusht tjetër, po shpresoj të thirrë me Endis Albin Kurti edhe të lën këto populizma, i ka fitu, e ka votu sovrani dhe të shkon me ligj me kushtetut. Sa s'podojnë atjetër. Ne të milojnë sektorin e biznesit të Kosovës. Në radhë parë duhet të presim certifikimin e rezultateve,